Më së voni deri në 15 shtator, Prokuroria Publike Speciale do zhvendosët në apsir të re. Nga ndërtesa e shtëpi studentore, Kuzman Josifovski Pitu, ekipi Prokurori Speciale, do zhvendosët në objekt të ri. Në ish objektin agjensis për të rinë dhe sport, do ketë në dispozicion 25 dyra, dhomë për dëgjim, tualete dhe kuzhinë. Si që mund të vërejet, në teren veç ka filluar rimodelimi hapsirës. Brenda 20 ditve, duhet të arrinë dhe mobilje që janë përpunuar dhe do të monton nga firma Bauer, nërsa objekti do ruhet 24 orë nga në policisë. Ekipi prokurorës speciale Katica Janeva nga shtatore pritet të zhvendoset këtu në rrugën Ruzveltova 34, në ish hapsirat agjensis për të rinë dhe sport. Deri atëherë pritet që kjo hapsir prej 750 metra katror të adaptohet për nevojat e prokurorës speciale. Paralelisht me zhvendosje në objektin e ri, pritet që PPS të hap raste të reja nga materialet e përgjuar që deri tani nuk janë lëshuar në publik. Si pas njozve të së drejtës penale, të rase do hapin shumë qështje, dërsa deri atër pritët të silën dhe akuzët e para. To është të ke bidat novi, zëse kujnë ashtë grajanin. Këto do të jenë momente të reja për të gjithë qytetarët dhe njohësit e kësaj materje. Konsideroj se këto do të jenë lënd të reja, por me njerëzit, gjithësisht më të dyshuarit e një. Atë që une e di është të do të ketë ndryshime, fillimisht do të vazhdohet mandati Prokurorisë Publike Speciale, do të pajisen hapsira të reja dhe ekipi do të përforcohet me kuadrë të ri profesional, në pajtim me nevojat e kësaj prokurorie. Nga PPS informojnë se në objektin e ri do instalohet software special i cili do bëjë të mundur ndjekjen më të lehtë të transaksioneve të dyshimta bankare në majtësi dhe jashtë vendit. Ajo që paraqitet si problem serioz në punën tonë të përditshme është qasja selektive e gjykatës në raport me lëndët tona, mospranimi i propozimeve tona për caktim të paraburgimit apo për mas kujdesi. Ndaj lëndëve tona dhe personave të dyshuar bëhet diskriminim pozitiv. Edhe atëherë kur ekzistojnë arsye të qarta për caktimin e masës së kujdesit, kjo prapë nuk ndodh. Për një vit jo të plotë që nga themelimi, kjo prokurori filloi me hetime të rasteve, Fortesa, Transportuesi, Titaniku, TNT dhe tortura. Deri tani, për asnjëri nga këto raste nuk është shqiptuar asnjë vendim gjyqësor, ndërsa në paraburgim shtëpiak ndodhet vetëm kryetari i komunës së Manastirit, Talevski.